Shqipëreja, shtetë dhe bashkuara janë në pronësit kabales. Ata zotërojnë pushtetin. Dhe Sorosi është dhe dhenë si kryesor i kabales uh, sot në botë. është të është njeri ju që pletë. Dhe uh, dini ju që ka qëndojnë politikan tjetër në dasme që bëri Sorosi para 10 vjetësh, Rama është një njëri me gradët lartha dhe shumë i besuar ke George Sorosi, ke frontmeni e litës botërore. Dhe a ju e mëson, i thotë këto uh, institucione, i kemi ne kotë, i kemi në tundrë në kembës, dhe prandaj Rama shkon me ta dhe talet edhe nuk që në kokë se egzistojnë uh, apo se egzistojnë, më kuptonë. Uh, dhe uh, të ashtë nuk mendoj që ka në një projekt të veçan për shqiptarët, nuk mendoj që është vetëm Shqipëria vendi mi buku në botë që ata e duan. është një agenda për gjithme, e që thashunë që vjen që me uh, Lordin eh, Kavendov, Kalergji, i cili e ka këtë projekt që vendet e botës së dytë në Evropë të ishpien eh, njerëzit e vetë kraunë e punës, eh, fuqinë punëtore në vendet e botës së parë dhe këto të popullohen eh, nga eh, vendet e botës së tretë dhe me ngjërë. Duhet t'jem pa tjetër me ngjërë. Ky është programin. Nuk kanë ata ndë një projekt të mirë për Jugoslavinë dhe për Greqinë. Dhe Kokalis nuk është një grek i mirë. Kokalis është një shërbëtor i mirë i Sorosit dhe i agenda botërora. Por ka so, popull... Një pyetje kam, Shqipëria ka 33 vjetë a nuk shojnë njërës ja, me njërë. Taroj, njërë pravda, nuk e konsiderojnë a, si një vënd mirë njërësit me njërë për të ardo për tjetuar Shqipëri, nuk kemi parë Shohim shumë rral në... Dakord, Altin, mos më bezdis, të lutëm. Nuk po të po të regoj provat. Nuk qikoj gjatë të një, dakord, nuk ka në të në Ja, me po, fatur. Dakord, ma. Ka një agent të të mersh me mbarë botërora, po bëhet një luftë e madhe në Ukrajinë, në cila mund të përapet, mund të bëhet një luftë tjetër në agenda kryesore është populimit të njerëzve dhe e e paksimit të botës nga 8 miliard me 5 miliard është një agende për gjithme botërore që elitat globale e, e kanë në, në qendër të vëmendjes. Por gjithse cili, sot o le leo në naime, ne shqiptarët edhe ne që jemi këtu të shqetsuar nga kjo gjë, është një gjarja më e keqen që mund të ndodhë shqiptarëve në qovë se ne në vinkë këtu Bangladeshët.